Fshati Rehovës në Kolonjë është kthyer në një nga destinacionet më të preferuara për turistët vendase të huaj. Rritja e kërkesave ka bërë që kjo zonë të jetë ndër prioritetet e Bashkisë së Kolonjës në kalendarin e investimeve, me qëllim shtimin e mëtejshëm të vizitorëve. Padyshim që Rehova është ajo pjesa e Mjaltit ku pjesën 100 plus fshatrave që ka fokus turizmin edhe veçantinë e saj, sidomos nga fshatrat që e ka ruajtur traditën dhe historinë më së shumti thuajse në gjithë Shqipërinë. Ne kemi bërë portën e parhyrëse të Rehovës mikprice në fazat e zhvillimit final ku Rehova do të jetë besoj hoteli parhorizontal në Shqipëri ku gjithë fshati, çdo shtëpi, çdo derë ka ekonomi të parën turizmin. Potenciali turistik i Rehovës është mbështetur financiarisht edhe nga ambasada zviceranë dhe ajo austriake. Diplomatët e selive respektive vlerësojnë punën në infrastrukturë, duke u shprehur se këto do të sillen edhe më shumë vizitor. Për shumë vite që kemi programi rajonal, me të cilin shtesim zhvillimin rajonal në çift vendet Shqipërisë dhe këtu në Rehov, me tuk këtë vendi ka në potencial turistik e ma. Është hera ime e parë në Rehov, është shumë e bukur, me një natyrë të mrekullueshme dhe shoh një potencial të madh turistik. Më vjen mirë që kemi mbështetur zhvillimin turistik të zonës, si edhe investimet infrastrukturore. Fshati i Gurt mirëpriti mbi 20.000 turistë gjatë vitit 2022 dhe vazhdon me shpejtësi shtimin e kapaciteteve akomoduese, duke u kthyer në një potencial të madh ekonomik për banorët.